Pas Tiranës, qyteti i Laçit pason lëvizjen nanoik. Laçianët kanë pritur funksionar të partive opozitare në protest kundër qeverisë socialiste. Kushtet e vështira për të përballuar një jetë normale kanë qenë në qendër të fjalimeve të opozitarve si motivacioni kryesor në thirrjet për largimin e socialistëve nga pushteti. Veçanërisht teksi u vë tek gjendja ekonomike e mjerueshme, papunësia e taksat e larta për biznesin. Nanoik është një nevojë. Proteste kundër situatës së vështirë ekonomike dhe shoqërore. A është nevojë për një protestë masive kundër varfërisë dhe mjerimit të ardhur për qeverisje socialiste. A është e papranueshme dhe e paimagjinuar për çdo shqiptar që sot pas më së një dekade ekonomi tregu dhe iniciative të lirë të provojmë nivellet e papunësisë më të lartë që ka njohur ndonjëherë Shqipëria. Bode ka vijuar më tej se qëllimi i demokratëve për rrëzimin e socialistëve është shumë planësh, që mbështetjen do ta ketë tek protestat paqësorë, por pa përjashtuar institucionin e parlamentit. Kavaja do të jetë qyteti që vijon lëvizjen nanoik më 26 mars. Siç është vendosur në tryezën e fundit të partive opozitare, protestat do të përzgallëzohen në të gjithë vendin. Nanoik.